Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Vlorë arrestuan shtetasin me iniciale KK, 38 vjeç, banues në Vlorë, pasi është kapur në flagrancë duke vjedhur naftë në automjetin e një subjekti privat në lagjen Kushtrimi në Vlorë. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Sarandë referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale RD, 54 vjeç, banues në Sarandë, pasi në stacionin e plazhit në përdorim të tij në vendin e quajtur Bërdënesh, dyshohet se ka ndërtuar një mol me konstruksion metalik, pa leje në organeve kompetente. Shtetasi me iniciale LZ, 65 vjeçe, banuese në Sarandë, pasi dyshohet se ka vjedhur një portofol në dyqanin e shtetasit me iniciale KG në lagjen nr. 1 në Sarandë. Materialet ju referuan prokurorive përkatëse për veprime të mëtejshme. Specialistët për hetimin e narkotikëve në Drejtorinë Vendore të Policisë Vlorë referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale RK, 21 vjeç, banues në lagjen Kushtrimi në Vlorë, pasi gjatë kontrollit fizik ju gjet dhe ju sekuestrua një sasi lëndë narkotike e dyshuar kanabis. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Vlorë referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale SF, 44 vjeç, banues në Vlorë, pasi për motive të dobta ka goditur me gur xhamin ansor të një automjeti tip Toyota. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Sarandë referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale EM, 54 vjeç, banues në fshatin Çuk, në Sarandë, pasi dyshohet se për motive të dobta ka kanosur me fjalë vëllain e tij. Po nga këta specialistë u referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale TS, 61 vjeç dhe LZ, 49 vjeç, pasi për motive pronësie janë konfliktuar fizikisht me njëri tjetrin. Specialistët e seksionit të trafikut urban dhe interurban në Vlorë referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimin penal për shtetasin me iniciale RL, 42 vjeç, pasi më datë 24 prill 2025, dyshohet se e ka drejtuar motomjetin pa leje drejtimi dhe në gjendje të dehur, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e tij dhe ka dalë nga rruga duke u dëmtuar. Aktualisht ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Materialet ju referuan prokurorive përkatëse për veprime të mëtejshme procedurale.